Ndërtesa gjelbër me SUV-a prej gipsi në bulevardin Dimitrije Çupovski, në qendër të Shkupit është me stil barok, por me të kaluar nga ana e pasme shihet pamja e vjetër pa fasad barok. Asgjë nuk është punuar, gjithçka duket si më parë, ndërtesa nga prapa mban pamjen e parë të ndërtimit të saj me SUV-at thjesht. Ndërsa banorët thonë se ata janë pajtuar me ndërtimin e ballinës me stil barok, por me kusht që pjesës së pasme t'i bëhet izolim. Megjithatë, deri tani asgjë nuk është punuar. Gjyshës t'i japësh për të vesh fustan nusëria, ashtu duket. Na premtuan si pas kontratës se do t'a bëjnë pjesën e prapme. Pas pajtimi që t'a bëjnë pjesën e përparme, thanë se do t'a bëjnë pjesën e prapme dhe tash nuk e dim se kur do të bëjnë fasadën. Ne po shpresojmë se do t'a bëjnë. Thanë se vetëm lyrje do t'i bëjnë, përmirësim të fasadës. Thanë se do t'i vendosin styropor si ndërtesat e thjeshta pas stilin barok, vetëm fasadë të rejtë. Dobro është të gjina pravi e fasadit të druga... Fasada e parë është e jona në Shkup. Duhet të suvatohet për nuk kamjete. Nga kjo anë nuk ka fasad. Nuk mundet të mbërri e këshili i shtëpis nuk e bën. Kjo është ndërtese vjetër. Nga para mire kam bërë. Për mes një komunikate, qyteti i Shkupit njofton se rekonstruimi fasadeve realizohet me ndihmë të qeveris dhe përfitimet nuk janë vetëm të karakterit estetik urban, por dhe se do të ketë përmirësim të efikasitetit energetik të objekteve. Në shkresë ndërguar televizionit 21 shpjeguan se punimet janë në kryer në pjesën ballore, me çka këto objekte marrin një tash të quajtur pasaport energetik, ndërsa për pjesët e brendshme do të duhet të organizohen ndryshe. Nga ana tjetër, arkitektët kanë vërejtjet e tyre në përgjithësi për projektin Shkupi 2014. Sipas arkitektit Vildane Temi, fasadimi është i cilësisë së dobët në krahasim me ato të vjetra baroke që janë të gjitha me pundore, kurse për nevojën e rindërtimit, thotë që Shkupin nuk e lidh historia për të pasur stil barok. Përdoret, do më thonë, materiale cilat styropoli plastifikum, cila përdoret për eksterior, ose ndryshe themi outside, dhe është i lirë në pazarin në tregun tonë, kurse materialet që ekzistojnë tash në teknologji më të re, do më thonë, si materiale qelikot, materiale e qelqit, materiale aluminit, titaniumit, kromoniumit janë ato të shtrejta në tregun tonë. Projekte për rindërtimin e banesave dhe ndërtesave me fasadat të stilit barok do të vazhdojnë edhe në 15 objekte në qendër të kryeqytetit. Këshilli i qytetit të Shkupit ka konfirmuar se do të bëhen fasadat të ndërtesave ku bëjnë pjesë ndërtesa e Odës ekonomike, objekte metropol, si dhe vjetëra ndërtesa në rrugën Macedonia dhe Dame Gruevë.